Kjo shtëpi ka burra. Ka burra dhe kur unë kur të tham ty, du me dal, dal kur të doj qefi mu, në dytë natë, tretë natë, detyra jote. Si shumë herë, Luiz Ejlli rrëmben vëmendje jo vetëm me talentin, por edhe me sensin e humorit të tij. Ditën e djeshme, nëpërmjet një videoje të postuar në profilin e tij, artisti shfaqet duke folur me tone të larta dhe ecën në drejtim të Kiarës, ndërsa në sfond duket dhe ëmbla Luna Mari, e cila e shikon me habi. "Kjo shtëpi ka burra, dhe kur unë të them ty dua të dal, unë dal kur të më doj qefi mua, në 2 të natës, në 3 të natës. Detyra jote është vetëm të më thuash se çfarë rrobash dëshiron që unë të çohem e t'i hekuros." Kështu i tha gruas ai për Zotin, shprehet Luizi me tone të larta. Teksa Kiara e shikon e habitur, këngëtari vijon të ecë në drejtim të lavamanit dhe e pyet: "Tani këto enët a t'i laj unë apo ka edhe të tjera?" Kiara i përgjigjet: "Vëri të gjitha te banaku." Kjo nuk është hera e parë që Luizi surprizon me video gazmore, në të cilat përfshihet partnerja dhe e vogla e tij.